kushdo nga prindrit që është njëtur me këto zona ku shpërndarjen lënë narkotike, është shqetësuar për sigurin, për shëndetin e fëmijëve tyre, dhe ka rritur atë nivelin e alarmit, alertit për fëmijët e tyre, me kë fëmijë shoqërohet apo çfarë ka ndodhur, pra i ka zgjuar ose i ka bërë më vigjilent ndaj fëmijëve.